Lideri I Partisë Demokratike dhe I opozitës shqiptare, Sali Berisha, u sulmua të martën në protestën e thirrur kundër qeverisë. Ky ka qenë titulli I mediave botërore që I kushtuan një hapësirë të rëndësishme protestës së mbajtur nga opozita shqiptare ditën që në Tiranë mbaj samiti mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Washington Post, ABC News, Associated Press shkruajnë se lideri I opozitës shqiptare u sulmua teksa kishte mbledhur në shesh mijëra protestues për krizën e çmimeve, shpopullimin e vendit dhe qeverinë e korruptuar. Protesta e opozitës dhe incidenti I ndodhur që në nisjet e saj është pasqyruar gjërësisht nga mediat britanike. Reuters dhe Independent shkruajnë se populli shqiptar u ngrit në protest kundër qeverisë teksa mbaj samiti, por një person ka shkaktuar incident duke qelluar me grusht liderin e opozitës shqiptare Sali Berisha. Ndërsa mediat italiane kanë shkruar se ish-kryeministri shqiptar dhe kryetari I Partisë Demokratike, forca kryesore opozitare Sali Berisha, u sulmua sot nga një sulmues I panjohur në nisjet e protestës kundër qeverisë së Edi Ramës. Anza theksoi se Berisha vazhdoi protestën me fytyrën e gjakosur.